Përshëndetje të nderuara shikues, kjo është edicioni orës 17 në televizionin publik të Kosovës. Familia Haliti nga Gjilani ka shprehur dyshime mbi vdekjen e tre anëtarëve të familjes në Shqipëri. Djali i çiftit Haliti tha se vdekja e familjarëve të tij është e dyshimt. Ai ka akuzuar mjekët të cilët sipas tyre kanë neglizhuar gjendjen e familjarëve të tyre. Nëna së bashku me djalin e saj dhe bashkëshorten e tij nga Gjilani humbën jetën dje në gjirin e Lalzit në Shqipëri. Dyshohet se shkak ishte konsumimi i kërpudhave të helmuara. Antarët e familjes Haliti kishin shtëpin e tyre atje, por për tragedin, ata në Gjilan bëjnë përgjegjës neglizhencën e mjekve. Diçka që është shqetësuese për neve dhe e pa përballueshme për familjen tonë është tretmani neglizhenca, mos tretmani i dur në shërbimin spitalor të Manzës. Tre pacienta me shku me të njëjtin simptom dhe mu kthyn shpi me hapa, me barna, besoj që nuk është adekuate. Pa analiza, pa ekzaminime mjekësore, pa kur farë. Familjarët deklarojnë se vdekjet janë të dyshimta edhe për shkak të disa rrethanave të tjera. Problemi që më shqetëson mas shumëti është që ne e kemi pasur një qenë, që do të tokon me prind atje, pse vdi qeni. Edhe familjarët e din që ushqim që hajmë ne nuk konsumon qeni, qeni i ka pas kohrat e veta. Si pas informacioneve të para zyrtare, antarët e familjes Haliti vdiqen në Shqipëri për shkak të helmimit nga kërpudhat. Dy vdiqen të premten dhe i treti të shtunën. Viktimat ishin Elfete Afrim dhe Ferzinaze Haliti. Drejtoria policisë në qarkun e Durrësit bëri të ditur se janë proceduar në gjendje të lirë dy mjekët që i kanë pritur për të dhënë ndihmën e parë me akuzën e mjekimit të pakujdesshëm. Kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Aziri i dërgoi një telegram ngushëllimi kësaj familje pas humbjes tragjike të tre anëtarëve të saj në Shqipëri. Kanë vazhduar në Kizhavak të Rashkës gërmimet për mbetjet mortore të viktimave të luftës së viteve 1998-99 në Kosovë, të rifiluara me 5 maj. Gjatë këtyre ditëve, me qëllim të krijimit të mundësive për të vazhduar me zhvarrosjen e eshtrave mbetjeve mortore të viktimave të luftës, është bërë dekonservimi i terrenit për të filluar me gërmimet vlerësuese, përfshirë edhe largimin e dheut dhe gurëve të hedhur në këtë lokacion të varrezës masive gjatë vitit 1999 dhe vitet e para të pas luftës. Gërmimet do të vazhdojnë në këtë lokacion edhe javët në vijim, deri në vlerësimin e plot të tërë lokacionit të shënjuar të varrezës masive dhe zhvarrosjes të gjithë eshtrave të viktimave të luftës që mund të jenë në këtë lokacion. Qeveria e Kosovës po planifikon që në fund të vitit 2022 të ngrit padi kundër Serbisë për gjenocidin e kryer në Kosovë gjatë luftës së fundit. Zëdhënësja e qeverisë Roza Fakëlmendi thotë se qeveria aktualisht po analizon punën e grupeve punuese të qeverive të mëhershme lidhur me mundësit juridike për ngritjen e kësaj padie kundër Serbisë. Ndonë se si proces kompleks fundi i vitit 2022, shihet si afat që qeveria e vendit të ngrej padi kundër Serbisë për gjenocidin e kryer gjatë luftës së fundit në Kosovë. Aktualisht, ekzekutivi është duke analizuar punët e grupeve punuese të qeverive të kaluara, lidhur me mundësit juridike për ngritje të padisë kundër Serbisë. Grupi punuesi themeluar gjatë mandatit e kaluar është shuar me vendim nga Ministri Selimi, me pastaj është formuar një grup punues i ri, i cili ka qenë i mandatuar për të bërë analizat për mundësitë e themelimit të Institutit të Krimeve të Luftës, që është si faze pare këti procesi. Ne jemi duke analizuar tani analizën e grupit para praksi dhe analizën e filluar gjatë qeverisë kurti një, dhe pas kasaj do të kalujmë në një fazë të re që është diskutimi dhe miratimi i projekt ligjit për themelimin e Institutit të Krimeve të Luftës. Mirë po, ekspertët juridik shprehen skeptik nëse Kosova do të mund të afitoj këtë betej, kundër shtetit serb me që ende nuk është pjesë e organizatës së kombëve të bashkuara dhe gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. E për këtë, profesori së drejtës penale ndërkombëtare, Ismet Salihu, vlerëson se në aspektin juridik penal më e udhës do të ishte që Kosova këtë padi, ndaj shtetit serb, ta paraqes në gjykatën penale ndërkombëtare. Për të paraqit një padi, akuz, kundër Serbisë
për krimet e genocidit, duhet në këtë Kosovën tonë të krijohet, të themelohet një grup i ekspertëve, të cilët duhet të punojnë së pako afër një vit për të përgatitur këtë akuzë. Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi shpreh dyshimet se institucionet e vendit do të mund të adresojnë padi kundër Serbisë, pasi Kosova në aspektin formal nuk i plotëson kushtet. E në anën tjetër pasaj duhet të bëhet një strategji, një analizë, një koordinim, bashkëpunim, një këshilla nga ekspertë fushës, jo vetëm Kosovë, por edhe ekspertë fushës, domethënë ndërkombëtar të cilët në fanmyre mund të japin analizë se cilat janë gjasat e Kosovës ta fitoj një padi të tillë. Kryeministri i vendit Albin Kurti gjatë ekspozesës së tij më 22 mars deklaroi se synimi i tij gjatë mandatit qeverisës do të jetë ngritja e padis në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë ndaj Serbisë për krim dhe gjenocid. Një plan i tillë është përfshir edhe në planin qeverisës. Deputeti i PDK-s Gjavit Haliti thot se nuk është e nevojshme që patjetër opozita të jetë pjesë e delegacioneve në dialog me Serbinë. Tutja i theksoi që procesi dialogut është i shumanshëm, ndërsa shpreh skeptik për arritjen e një marrëveshje pa ndërhyrje në BE-s dhe të SHBA-s. Nuk do me thënë opozita me qenë pjesë e delegacioneve për mu, do me thënë opozita me qenë e informume, opozita me qenë pjesë e debatit branshëm, me qenë pjesë e debatit edhe me dyrt në byllun, apse jo, kur ka nevoj, por përgjithsia duhet me qenë adresuar tek ata që ju ka dhënë kushtetuta Kosovës të drejtën me përfaqësu. Dialogu është e shumanshëm, është dialogu me BE-n dhe është dialogu me Serbinë. Unë jam shumë skeptik që mund të arrijë në një marrëveshje shpejt me Serbinë, pa një të thëja pa një shtytje të madhe të bashkimit evropian dhe shteteve të bashkuat Amerikës për të arrit në pikën ku duhet të përfundoj kë dialogu. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në mesditë në fushë Kosovë. Një grua 33 vjeçare është gjetur e vdekur. Rastin e ka konfirmuar edhe zëdhënësi i policisë për rajonin e Prishtinës Agron Borovci. A i tha se dyshimet e para janë për vdekje të dhunshme, por nuk ka dhënë detajet të tjera. Ndërkohë, Prokuroria e Prishtinës ka njoftuar se si pas dyshimeve fillestare nga kjo ngjarje, dyshohet se viktima është privuar nga jeta nga motra e saj, e cila me urdhër të prokurorës kujdestare është dërguar në mbajtje dhe ndaj së njëjtës, do të ndërmerren masat e nevojshme brenda afateve ligjore. Rreth 50 anëtarë të shoqatës së alpinizmit të Kosovës janë sulmuar me armë zjarri nga dy persona që dyshohet të jenë serb, por për fat të mirë nuk është lënduar askush. Ngjarja ka ndodhur sot rreth orës 10:18 në vendin e quajtur Bube afër Zubin Potokut, derisa alpinistët po eksploronin malet e kësaj zone. Lajmin e ka konfirmuar për zëdhënësi i policisë për rajonin e Veriut, Branislav Radović. Si pas ti, të gjitha njësit policore janë informuar dhe ndodhen në vendin e ngjarjes për të kontroluar informacionin e deklaruar. Ngjarjen e sotme e ka ndënuar edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila ka cilësuar atë si akt kriminal, ndërsa ka kërkuar dënimin e autorve. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi sot për 5 raste të vdekjeve dhe 97 raste të reja me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë. Që nga fillimi i pandemisë në Kosovë kanë vdekur 2208 persona si pasojë COVID-19, ndërsa janë 6559 raste aktive. Sot shënohet Dita e Evropës. Deklarata e kësaj date e vitit 1950 është koha kur u hodh hapi parë drejt krijimit të asaj që sot njihet si Bashkimi Evropian. Edhe në Kosovë u organizuan aktivitete në nder të kësaj dite, ndonse vendi ynë është i vetmi në rajon që nuk ka liberalizim të vizave për në vendet evropiane. Dita e Evropës e gjen Kosovën si të vetmi vend në Ballkan pa liri të lëvizjes në Evropë. Presidenti Vjosa Osmani deklaroi se ka ardhur koha që Evropa t'i hap dyert për Kosovën.
Në ditën e Evropës, kryekuvendari Glau Konjufca deklaroi se Bashkimi Evropian është treguar i vonuar në proceset e integrimit të Kosovës brenda familjes evropiane. Dita e Evropës ka hyrë në kalendarin e festave të shtetit tonë qysh nga shpallja e pavarësisë. Qytetarët e Kosovës, edhe pse të shpërfillur, vazhdojnë të besojnë fort në politikat integruese evropiane dhe të shpresojnë që në një të ardhmë të afërt, Evropa do t'u hap dyert, siç i hapi për shumë shtete e popuj. Zyra e Bashkimit Evropian për një javë rresht organizon aktivitete të ndryshme për të shënuar javën e Evropës. Kjo sipas shefit të zyrës së BE-s në Kosovë, Tomas Sunjog, bëhet me synimin e përcjelljes së pro-evropianizmit në Kosovë. Sot është dita e Evropës dhe ne dëshirojmë të festojmë këtë ditë të veçantë për Bashkimin Evropian së bashku me qytetarët e Kosovës dhe jemi me faqe që edhe koha është shumë e mirë. Mendoj se është e rëndësishme të përforcojmë pozitën e Kosovës si pjesë e Ballkanit perëndimor dhe të promovojmë mesazhin e të ardhmes evropiane të Kosovës dhe gjithë rajonit. Por shënimi i kësaj dite i gjen të zhgënjur qytetarët për shkak të mos liberalizimit të vizave e mos integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Pa i pasti, vetë fajt, kërkush nuk të regon me gjithë që i keqë. Allah, ishë nuk jam optimist. Një aja Evropa po në rënë, qeveria po në rënë, tonë po në rënë, veç i kemi që durtë. Duhet me pas të pak të një shprejzë ose me pa një perspektivë, se më varët këtë ndryshimi edhe prej neve si popull që jemi, se nuk më varët edhe veç prej politikanëve. Në kalon të qyshe onës, plus sot dita Evropës, ne sa të na pushim, kështu që jemi vetëmit në Evropë që jemi të izolum pa viza. Aktivitetet për shënimin e javës e Evropës do të vazhdojnë deri më 14 maj. Përfaqësues të institucioneve të Kosovës kanë kujtuar sot në 23 vjetorin e rënjes së heroit Ilir Konoshevcit dhe dëshmorit Hazir Mala. Ata vlerësuan se pas sakrificën e heronjeve dhe dëshmorve, Kosova nuk do të arrinte synimin për të qenë lirë dhe e pavarur. 23 vjetorin e rënjes së heroit Ilir Konoshevci u përkujtua vepra e tij. Presidenti Avjosa Osmani tha se Iliri dhe Liria janë një. Në 23 vjetorin e rënjes së General Ilir Konoshevcit, përkulemi para veprës heroike të tij. Ai ra për të na lënë neve pengun e vrasjes së tij, i cili do të marr fund kur drejtësia të thot fjalën e vet. E kryeparlamentari Glau Konjufca pas nderimeve në vendin ku prehen eshtrat e luftëtarit Konoshevci, tha se ai së bashku me doktorin Hazir Malaj, ran këtu e 23 vjet më parë, duke i shërbyer kombit ton në luftën çlirimtare. Rënja e tij 23 vjet më parë, në masën që është sakrificë sublime për lirinë e kombit ton, po aq, ishte edhe humbje e madhe për organizimin dhe logjistikën e UÇK-s. Ndërkaq kreu i ekzekutivit Albin Kurti i shoqëruar nga kryeparlamentari Glau Konjufca dhe kabineti qeveritar, pas homazheve tha se rënja e heroit Ilir Konoshevci dhe doktor Hazir Malës ngriti vetdijen e qytetarëve për çlirimin e vendit. Dëshmorët janë dëshmuar, ne duhet të dëshmohemi tek ata dhe në këtë mënyrë edhe të ecim drejt në rrugën që e kanë shtruar ata, por njëkohësisht edhe të jemi në nivel të përgjegjësive që kemi. Heroin Ilir Konoshevci e ka kujtuar edhe ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj. Me 9 maj të vitit 98 në Miliskaj të Bajramcurit, ai u vra së bashku me mjekun nga Trupoja, doktor Hazir Malaj, pa e parë përfundimin e tregimit që kishin nisur për Kosovën. Andaj në këtë përvjetor, me dhimbje, por edhe krenar në Kosovën e lirë të Ilirit, lartësojmë dhe kujtojmë veprën e generalit ton. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj, pasi është përkulur pranë varrit të heroit Ilir Konoshevci dhe Hazir Malaj, tha se ai e kishte për nder të ishte bashkëluftëtar me Ilir Konoshevcin e Hazir Malajn. Në emër të familjarëve, Konoshevci dhe Malaj, Arton Konoshevci, falenderoi të gjithë të pranishmit për nderimin që po u bëjnë këtyre dy heronjve. Ata kanë dhënë kontributin më të madh sa kanë mundur, domethënë për çlirimin e vendit. Tash besoj që neve na ka mbetur më pak punë për të vazhduar idealin e tyre dhe shpresoj që Kosova do të ketë ditë më të mira në të ardhmen. Ilir Konoshevci u vra më 9 maj 1998 në një pritë të organizuar ku ishte bashkë me mjekun Hazir Mala, derisa udhtonin për në Bajramcur me një kamion të ngarkuar me armatim.
Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.